sot qeveria ka miratuar një seri vendimesh të rëndësishme në kuadrët politikave të mbrojtjes dhe përfshirjes sociale për kategoritë në nevoj dhe zgjerimit të mekanizmeve që mundësojnë mbështetjen sociale të grupeve të dizavantazhuara dhe fuqizimin ekonomik të tyre në përmjet integrimit në tregun e punës, duke miratuar një vendim i cili vjen në zbatim të ligjit për ndërmarrjet sociale dhe përcakton format e mbështetjes në përmjet subvencionit për ndërmarrjet sociale për periudhën 2023-2025. Ky vendim krijon për të disatën herë pra, sepse vjen si një vendim i dytë pas miratimit të ligjit ndërmarrjeve sociale, krijon fondin e mbështetjes së ndërmarrjeve sociale në vlerën 240 milion lek për periudhën 2023-2025. Format e mbështetjes së ndërmarrjeve sociale nëpërmjet subvencionit do të bëjnë të mundur që individ nga kategoritë e dizavantazhuara, të cilët janë pjesë e programeve të mbrojtjes sociale apo pjesë e programeve të papunësisë, të mundet të angazhohen në ndërmarrje sociale, pra të punësohen, duke mundësuar që shteti të subvencionoj pagën minimale për ta për një periudhë 3 vjeçare dhe gjithashtu edhe kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për këta individ. Kjo formë pra e re e ndërmarrjeve sociale vjen gjithmonë për të mbështetur organizatat jo fitimprurëse, të cilët hapin forma të reja të ndërmarrjeve sociale me qëllim që të integrojnë në ta pra pikërisht këto individ të kategorive vulnerabël. Një ndër elementet përveç të gjithë kritereve që duhet të plotësojnë ndërmarrjet sociale, pasi të përfitojnë statusin e ndërmarrje sociale, është që deri në 50% e të punësuarve në këto ndërmarrje do të jenë individ të cilët janë pjesë e skemave të mbrojtjes sociale dhe e programit të daljes nga programi i ndihmës ekonomike. Pra, këto format të mbështetjes që ne jemi duke zbatuar vijnë pikërisht në kuadër të fuqizimit ekonomik të personave të cilët janë në moshë aktive pune, pjesë e programeve tona të ndihmës ekonomike, por që tashmë kanë mundësi të riintegrohen në tregun e punës, duke bërë të mundur që shteti për një periudhë 3 vjeçare në këto ndërmarrje sociale të mbuloj pikërisht pagën minimale dhe gjithashtu të subvencionoj edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Ne kemi punuar fort për gjatë gjithë këtyre viteve për të bërë të mundur pikërisht integrimin dhe riintegrimin e familjeve dhe individve që janë pjesë e programeve tona sociale në tregun e punës nëpërmjet aftësimit profesional dhe punësimit të tyre. Vetëm për gjatë vitit 2022 ne kemi mundësuar që më shumë se 3600 persona cilët kanë qenë pjesë pra e programit të ndihmës ekonomike të punësohen dhe të futen në kurse të formimit profesional. Fondi social është një tjetër mekanizëm që mbështet qeveria shqiptare në funksion të rritjes dhe të zgjerimit të programeve sociale dhe të shërbimeve sociale në bashki, në mënyrë që të kemi edhe mënyra alternative të mbështetjes së grupeve të dizavantazhuara, por pikërisht ky projekt vendim, pra ky vendim që u mor sot nga qeveria shqiptare, lehtëson ndërmarrjet sociale në aspektin e subvencionimit të pagës minimale dhe subvencioneve të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore në drejtim pikërisht të integrimit në punë të grupeve dhe, apo të personave të dizavantazhuara për një periudhë 3 vjeçare. Kërkohet si kriter bazë që ndërmarrjet sociale që e kanë përfituar statusin pra të tillë të kenë një plan biznesi, duke garantuar gjithashtu që në 3 vitet e ardhshme këta persona të jenë të punësuar, pra të tregojnë që do të kenë qëndrueshmëri edhe më gjatë në këto struktura, në mënyrë që edhe punësimi i tyre të jetë një punësim i qëndrueshëm dhe që këto ndërmarrje të vijojnë pra që të zhvillohen në mënyrë që edhe personat që do të punësohen nga kategoritë vulnerabël të mundet të riintegrohen në tregun e punës dhe në jetën sociale.